Rysnia për të patur sukses në shoqërinë e sotme mund të shtyjë që t'ju ngulisë një sens konkurrentësh dhe disa të rritur e bëjnë këtë duke krahasuar me dikë tjetër. Ndonjëherë, të rriturit do të tregojnë dhe ti pare të dëshirueshme me personalitetit të një fëmije tjetër, duke shpresuar që t'ja ngulisin dhe fëmijës së tyre. Studimet thonë se tendenca krahasuese mund të ndikojë përkeq tek vetbesimi i fëmijës.